كلها الكلب. Fika ka ndodhur ditën e sotme në Lushnje. Një 17 vjeçar është arrestuar pasi akuzohet se ka goditur me thik një 31 vjeçar. Ngjarja është regjistruar ditën e sotme në Lushnje dhe mësohet se Iriu ka dëmtime në fytyrë. Ой, я тебе буду лейт вас моим лилина. О, ну, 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 ну.